Denari është stabil dhe do të mbetet stabil, kurse Banka Popullore qëndron pas, siguron guvernatori i Bankës Popullore Anita Angelovska-Bezhovska. Sipas saj, rezerva, devizore janë 3.4 miliardë euro se dyfish më të larta në krahasim me vitin 2008 të krizës globale financiare. Lidhur me informacionet që në treg nuk ka deviza. Guvernatoria i përgënjeshtron këtë pohime duke bërë thirrje tek qytetarët që të mos bien pre dezinformatave. Jemi dëshmitar se në kohë krizë një pjesë e qytetarëve për piqen të shëndrojnë kursimet në deviza. Krasë kësaj pra e spekulimet se në trek nuk ka deviza, që nuk është e vërtet. Në këtë mënyrë, kryohet panike panevojshme dhe qytetarët në bandës të spekulimeve, paguaj të shmime më të larta për ndryshimin e valutave dhe humbir mjetë. Ta guvernatori e Bankës Populora Anita angelovska bezhovska Jam prononcuar edhe nga Osociacioni Bankari Majqidonis të cilët tonë se tregu i këmbimit të valutave në banka funksionon pa pengesa dhe se bankat kanë devizat kriza të mjaftueshme për të përmbushur nevojat e qytetarëve.